Comme obligé na mozin. Sur Sovjetie. Jarvjet. Oh, në po këpaci. U gëzofsh na e ke zbukuru emisionin të njohim të vërtetë në sante me zërin të në tëmbël, edhe me preokupimin të në të madhë. A ki edhe diçka tjetër që kështë dosh me pyth hoxhen? Allah e trujt. Kësa i thojnë me përfëndu me mbëlsin. Dhe të tha pyqja fundit, edhe kje është me homla e fundit. Edhe me shpresun që ketë shëqni... Po, elham, ka herët madhë. Ka venë për shpresë. Po, Allah, sa të duesh, që ishe stakë frullaj, këndër ta nuk bënë me ndodhë. E këndër ta nuk bënë me ndodhë. O, është një loj pesimizmi, ja, profesor, nuk ban, ja, i imponushëm. Nuk bënë, musliman nuk bënë, nuk kam pesimizm. Pesimizm është me katëve... Vjatrash, apo flasim për gjithë? Tamam, pesimizm është për katëve të mëdha, pesimizm për katëve të mëdha. Ne jemi ummet islam që optimizmi kemi gjithmonë, sepse kemi Zotin. A ti kur shifan, sepse është dëgjanë dorë të Zotit. Sepse Allahu bën mërkullina, njerëzit nuk bajnë. Sepse Allahu kur ja dhe të mire një populli, që janë djemë të mire, fëmi të mire, gratë të mire, burra të mire, të mëdheje. Ta në ata e në dvegjen, për rritin bëhen të mëdhej dhe kontribuji shëqëris. E qenë për para shëqërin. Inshalla këtë djallë bëhet e tilë. Këna fakë pashtë, këna fakë pashtë, unë kështë prejhe për dori për nanës temë, më kam jetë. Na fakë dhe me thonë, qoftë faqë e bardhë. Po, po. Qoftë faqë e bardhë. Pashtë fatë e njëtë. Aja ka përdorë shumë dhe me përdori qatë kontekst. Edhe lutë na për thmi gjithë punë, këtë formë, thëmë, na fakë paqë, na fakë paqë, se na fakë pashtë. Pra i prift fati, për mirë, qoftë faqë e bardhë, për mirë, insha Allah ta'ala. Namazin nuk e ka bërsh fëmiju 6 vjetë, nuk e ka bërsh fëmiju 6 vjetë. Ama dohet me njësë ka pak më falë me babën e vete, me nanën e vete, me gjyshin e vete. Dohet me njësë më falë. Dohet me marë fëmijë në gjamië, nëse ka gjamië nga atë. Kur që e të prindi më falë, thënë që djali e më falë, me kështë më rrë, Allah e të rujtë pa. Amin, inshallah, jem një mutër muslimane edhe kemi udhëtuem një orë e gjysë me vetur 33 herë njafë se qojnë a djalin praktik të futbolit. A lejot këto kohrat namazit me falë në vetur, akshamin edhe jacin. Një orë e gjysë larga? Po. Në vetur, e pëse në vetur? Po të hanë në iqit, apo të të shpej ujqve, apo që një në malë atje, po të hanë e farë uku, apo e keni të ndalune me dalë për kjerë është ura policiora, qka? Thuja asë një apiktu në sështë, pësë është dhe, atër është farë asë ju e kemë falë ullur në kërë. Ullur në kërë, ka arës ju me falë, një njeri i cili falët në karri i kullur, ose falët i shtratë, sepse si punojnë kamtë, ta një ajë si në kërë, si në karri, si në shtratë, si në karri të aeroplanë, së ta të busaj ullur në kute që është e falët ullur, se së mundet më falë në kamtë, andaj nuk ka nevoj e pe kjerët me dalë mund një karri tjetër jashtë, s'ka nevoj, ndërsa i shnoshi, jetës me dalë jashtë. Namazin në makinë bërë me falë vetëm sënet në file. Dhe kja është me konsenzus të ulemave, sepse pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam në hadith të vërtet që ka arë në muslim, të Abdullah ibn Umerit ka falë namaz në deve, hypon. Dhe nuk e ka pas dertë kada që këthy devja, pra dhe këndër kibles. Tamam, për jo farzin. Ja, farzin, ja. Farzin ka shdëri poshtë e ka falë. Farzë është tjetër, na filja tjetër, na filja bërë më falë, ndërsa farzë një, jo, që është dini me që djallë, një orë e gjysë, që është dini, do të edhe me ditë ka i se gjallë dhe trakë, me marë Allah në gjene që qoftë, edhe me shtëru atë mirë, para kjerët, a mas kjerët, a ndjallët kjerët, a të majtë kjerët, a një parking dikon, edhe Allahu Akbar, më këthipi kibles, e me falë namazin. Po, për faktin që jeni një orë e gjysë largë, dhe me thonë, shkani 80-100 km në ashtë largë, në ashtë 130-150, mirë, i bëni bashkë, i shkurtoni, këtë të drejtë, keni, por s'keni drejtë me falë namazin kërrikë, se s'ka arsye, nuk është arsye e justifikush me kja.